Shqipëria, edhe pse një vend i vogël, në kohën e luftës dytë botërore kreu një mision shumë të rëndësishëm dhe shumë të madh sa i përket strehimit të izraelitëve të përzën nga lufta e cila e nisi Gjermania dhe pati një shpopullim masiv ndaj popujve hebrej. Disa prej tyre u pozicionuan në Shqipëri, ku gjetën mbrojtje, strehim dhe mikpritjen shqiptare. E mes tyre tashmë kemi ende ata cilët lindën, jetuan dhe u rritën në Shqipëri, por që sot kujtojmë Holokaustin e tmerrshëm i cili fatmirësisht përfundoi në vitin 1945. Unë sot jam me Felicitën, e cila e ka jetën e ndarë midis Shqipërisë dhe Izraelit. Po, pikërisht. Më trego pak, si u ndërtua jeta jote mes dy vendeve, ndikuar nga lufta e dytë botërore dhe ai terrorizëm i Gjermanisë? Unë kam lindur në Tiranë, jam rritur në Tiranë, jam edukuar në Tiranë dhe në vitin 1991, bashkë me familjen, ashtu si gjithë komuniteti i vogël ebre i Shqipërisë, ne u zhvendosëm për në Izrael. Do më thënë, unë nuk e kam jetuar periudhën e luftës, kam lindur shumë mbrapa luftës, por në familjen tonë, Holokausti ishte gjithmonë diçka shumë e gjallë. Se? Sepse babai im kishte një motër, e cila ishte martuar në Greqi. Ajo ishte një grua e re e bukur me dy fëmijë të vegjël dhe kur erdhën gjermanët në Korfuz, ishte gati fundi i luftës, në 1944, i mblodhën të gjithë ebrejt edhe i dërguan të gjithë në Auschwitz. Dhe ajo nuk u kthye, dhe as fëmijët e saj, dhe as i shoqit, dhe as gjithë familjet të shoqit. Në fakt shumë pak nga komuniteti ebrej i Korfuzit u kthyen. Dhe kjo që ka ndodhur në Greqi dhe në shumë vende të tjera të Evropës, fatmirësisht nuk ndodhi në Shqipëri. Në kohën e luftës kishte në Shqipëri të 200 ebrejt e komunitetit Vendas, ato që quheshin ebrejt shqiptar, dhe përveç kësaj erdhën nga gjithë vendet fqinje shumë ebrejt, të cilët u aratisën ose ikën nga sytë këmbët, për të ardhur edhe erdhën në Shqipëri për të shpëtuar nazizmit e gjermanëve. Nga bisedat që mban mend me babain tuaj, i cili normalisht e ka pasur kujtesën më të freskët sa i përket luftës së dytë botërore, çfarë tregonte? Jo, babai im ishte 18 vjeç, 20 vjeç në kohën e luftës. Dhe ai tregonte, ka shkruar librin Izraelit në Shqipëri. Dhe një nga qëllimet e këtij libri është që të tregoj atë që ka ndodhur në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Dhe ai tregon që kur Shqipëria u pushtua nga gjermanët, atëherë filluan problemet e mëdha, sepse kur ishin italianët kishin një politikë që quhej sorvegliare ma non punire. Do me thënë, i kishin vënë kufizime e brejnjve edhe në Italië, por ata vetë asnjëherë nuk mblodhën e brejnjt, nuk i grumbulluan për t'i çuar në kampet e përqëndrimit. Kjo ndodhi vetëm kur erdhën gjermanët. Çfarë përshkruan babai juaj në librin e shkruar Izraelitët në Shqipëri? Cilat janë disa nga kujtimet që ai ndan? I shkruan edhe atë përvojën e vet personale se si hiku me gjithë motrën, erdhi në Tiranë, u fshehën dhe atje pastaj i pikasën. Dhe për fatin e tij të mirë takoi në rrugë një mikun e vet që kishte pasur shok shkolle dhe kur i tregoi çfarë halli kishte, ai tha, "Problem ke, do vish te mua, te prindit e mi në Kavaj." Dhe kështu që ai bashkë me motrën ndetën disa muaj në Kavaj të fshehur në shtëpinë e familjes Myrto. Bile babai tregon në libër që një natë gjermanët, me sa duke dikush kishte spionuar, erdhën dhe donin të hapnin me forcë derën e shtëpisë, qëllonin në kontaktet e pushkëve. Dhe të zotit e shtëpisë nuk e hapën derën, desa e morën nga një mur në tjetrin, nga një hobor në tjetrin, e larguan nga rreziku dhe vetëm atëherë e hapën derën. Këtu të gjitha historitë e shpëtimit e ebrejve në Shqipëri është njëra më emocionante se tjetër. Pra ka qenë një arratisje qytet mbas qytetit edhe në Shqipëri me frikën se gjermanët do t'i kapnin. Po. Sepse ata i dinin dhe kishin dëgjuar ato që kishin ndodhur në Gjermani. Madhsinë e kësaj katastrofe e kuptuan vetëm pas luftës, kur filluan të vinë të shpëtuarit nga Holokausti. Dhe një nga këto, për shembull, është një vajzë shqiptare që quhej, se tani ajo ka vdekur, Fortuni Vituli. Ajo ishte martuar në Greqi. Kishte lindur në Gjirokastër, po u martua në një familje ebre në Greqi. Aty morën atë me të shoqin, me gjithë komunitetin, edhe gati të gjithë u zhdukën dhe kjo ishte një nga të vetmet që mbijetoi.
dhe u kthye në Shqipëri dhe tregonte tmerrët që kishin kaluar. Dhe përveç kësaj, kishte kështu në lërën e dorës numrin me tatu që gjermanët dihet çdo të burgosuri i vinin këtu numrin. Ti nuk ekziston më, s'ke emër, s'ke identitet, s'ke, vetëm je një numër. Edhe ky numër është i destinuar të përfundojë në dhomat e gazit. Çfarë kujtime keni nga fëmijëria? Kam plot kujtime, kuptohet. Nuk mund të fëmijëria është brenda. Ti edhe kur të plakesh një ditë, si puna ime. Fëmijëria është këtu. Janë njerëzit, janë errat. Është era e shiut një herë. Ose era e barit, mbrapa mbas shiut, që më duket që vetëm në Shqipëri e ka atë erë të jashtëzakonshme. Shqipëria është pjesë e jona, me gjitha të mirat dhe me gjitha të këqijat. Sepse nuk duhet harojmë që pasi erdhi komunizmi, ne si familje kemi vuajtur. Pra ju vuajtët komunizmin si gjithë populli shqiptar, pra nuk patën ndonjë ndasi sepse ishit ebrej? Jo sepse ishin ebrej, sepse në Shqipëri nuk ishte antisemitizëm, por ka patur vështirësi. Me zina e dhanë të drejtën e studimit, ton, pasa ajo që na mungonte ishte liria, gjë që prap ju të rinë nuk e kuptoni dot. Nuk e kuptoni dot atë që njeriu nuk ishte në dorë të bënte në jetën e vet atë që donte. Dhe ëndra ime ishte të bëhesha pianiste. Edhe isha nxënëse shumë e mirë dhe në nivel shumë të lartë. Nuk patët mundësi të studionit piano? E kur erdhi puna për të vazhduar studimet në Akademinë e Arteve, mua nuk më dhanë të drejtën. Shoqet e mia shkollnin në universitet, edhe unë merja çantën edhe shkoja në një qytet që quhet Lezhë, që në atë kohë ishte një provincë, edhe aty ju mësoja fëmijëve muzikë. Kishit një piano në shtëpi? Kisha piano në shtëpi, sepse kishte patur mamaja ime kur ishte e vogël. Dhe mbas 4 vjetësh që kërkoja dhe nuk më dhanë, më në fund prap Lezhë, më dha mundësinë për të studiuar gjuhë letërsi. Unë gjithmonë kam dashur letërsinë dhe gjithmonë vërtet kam qenë mirë në gjuhë, sot unë flas 7 gjuhë. Domethënë gjurat më vijnë me shumë kollajlok, po. Ëndra ime ishte muzika, ishte piano. Folëm për babain tuaj, po për nënën tuaj. Nëna juaj është shqiptare? Mamaja ime vinte nga familja Koleka. Nuk ishte pjesë e komunitetit ebraik. Dhe ju e dini që ebrejt e kanë shumë atë që të ruajnë identitetin e tyre, martohen vetëm me njëri tjetrin. Mirë po, komuniteti ishte shumë i vogël, lidhjet me komunitetet mëma që ishin në Janin ose në Greqi nuk ishin më. Atëherë baba i vendosi të martohet me mamën time, të cilët kishin një histori të përbashkët, që të dy ishin rritur në Greqi, kishin të njëjtin gjuhë, të njëjtin kulturë, të njëjtin botëkuptim, dhe në fakt që e një martesë e lumtur, unë jam mritur në një shtëpi ku ka patur shumë dashuri. Ndërkohë një ëndër e babait tuaj ka qenë edhe hapja e një muzeu në Vlorë, apo jo? Çfarë ndodhi? Dgjoj, muzeu në Vlorë është një ëndër e të gjithë ebrejve, jo vetëm në babait tim, dhe kjo ëndër është duke u realizuar, ka filluar projekti, bile është zgjedhur dhe firma e arkitektëve të cilët do merren me planifikimin, dhe tani jemi në fazat e çuarjes së projektit përpara. Unë të falenderoj shumë dhe ishte shumë kënaqësi që ndam disa kujtime të bukura midis Shqipërisë dhe Izraelit, ku aty besoj do të ktheheni sërish pas disa ditësh apo. Po, do kthehem tani. Pas një dy ditësh. Faleminderit juve.